Përshëndetje Blerin dhe faleminderit për përgëzimet e tua, po janë të pamerituar. Sepse i ram me këmbën tokë, un kam qenë me kohën me vakt dhe sa i kam shkelur un kryqet tërthor Shqipërinë. Nuk e kanë shkelur të gjithë politikanët e Mars Bashku në të 30 vitet afro të kësaj historie. Ja njohë gjymtyrët dhe amarët këti vëndi dhe jetoj me realitetin e njerëzit zakonshëm të këti vëndi, a isa nuk të vëdot asin faj, as ty dhe as kujdo që se ka i den se sa gabon kur me ndonë të kundrë. Pastaj sa i zodi jam që dhimbje dhe shpresat që më ushqen kontakti i pandërprer me realitetin, t'i kthej në fuqi ndryshimi dhe në rezultate konkrete për njerëzit, kjo është një tem tjetër. Po, letë që ndrojmë të komendytë. Jo, Bleri, unë nuk kam se si ta mendoj që do shuaj skamjen me vizitat në shtëpitë atyre që jetojnë në kushte skamje. Po unë nuk mendoj as që këto vizita janë humbje kohe, si që shkruan ti. Me gjithë arsyeja pse zgjodha komendin tënë nuk është kjo, po është pyetja jote, shumë e qartë. Ku isha këto 5 vjetë? Ta them unë. Isha në kryet qeverisë, miku im, kur për 600.000 qytetarë të pasiguruar, vizita tek mjeku i familjes u bë falas dhe u vendos rimbursimi i barnave njësoj si për gjithë tjerët. Mbar edhe Hyseni dhe Nikoja dhe të tjerë si ata, duhet të paguanin me lek në dorë për gjitha këto. Isha në kryet qeverisë kur u hoq taksa 10% e barnave dhe shërbimeve mjekësore. Isha në kryet qeverisë kur numri i fëmijëve nga familje të kategorive të ndryshme në nevoj, që përfituan libra shkollor falas arriti 100.640 dhe jam sot në qeveri kur librat e shkollës po shpërndahen falas për nxënësit nga klasa e parë në të katërt. Isha në kryet qeverisë kur përveç librave u vendos kompensimi financiar me lek në dorë për 59.000 fëmijë të familjeve që trajtohen me ndihmë ekonomike. Ku isha këto 5 vjet? Isha në kryet qeverisë kur u hoq ndihma ekonomike e pjesëshme dhe sot ka vetëm ndihmë ekonomike të plot, e cila është tre fish nga çishte. Ishte 15.000 deri në 30.000 4 vjet më parë. Sot është 45 deri në 80.000. Dhe sot masa mesatare është 56.000. Është shumë pak, po është tre fish nga çishte. Isha në qeveri kur për 2600 moshuar mbi 70 vjeç u vendos pension social, ndërkohë që deri atë ditë nuk merrnin dot 100 darkë nga shteti dhe ishin krejtësisht braktisur. Ti e paske njohur Hysenin dhe paske arur keq që i kishin prerë dritat një herë në kohë, ndërkohë që unë, si pas teje, s'pas kam pasëra me këmbën tokë aso kohë. Dallimi mes me dhe teje, Blerim, nuk është që ti ke zemër dhe unë kam një gurë aty ku ti ke zemër, por është se unë kam për detyrë të shohë më larkë se ti. Dhe të më vi keq, jo vetëm për Hysenin e për Nikon sot, por dhe për fëmijët e tyre nesër. Nëse sot nuk bëhen reformat e dhimshme për gjeneratën e të gjithë prindërve. Me gjitha të, unë nuk isha në ajër, po isha në kryet qeverisë, kur me heqen e fashët mbrojtëse 300 kW, ne vum 16 milion dollar që çdo vit buxheti i shtetit ja çon Nikos Hysenit dhe 200.000 familjeve për të kompensuar efektin e reformës. Unë isha në kryet qeverisë edhe kur ulëm taksat për 97% shqiptarëve. Dhe jam sot në kryet qeverisë kur me uljen më të fundit taksës për biznesin e vogël deri në 140 milion xhiro në vit, Shqipëria bëhet nga një janari vendi ku 93% e biznesit paguan vetëm 5% taksë dhe janë të vegjël, ndërkohë që patat më dhënë për cilët akuzohemi në hava, ne kemi taksa shumë më të larta se më parë. Po s'duhet kujtoj njëri se po i them gjitha këto që janë bërë për thënë shiko sa shumë dhe janë mjaft. Përkundrazi, jo. Edhe pse raportet e Bankës Botërore për varfrinë e shënojnë qartësisht progresin e bërë, unë jam te jetë i pakënaqur me kaq. Po ti mos u mërzit se sheh filma siç i quhen. Nga vizitat e mia në shtëpitë më të varfërve, ata nuk janë as shumica e shqiptarëve, as shumica e të varfërve, siç komentojnë këtu disa me iPhone dorë,
që s'kan parë më shumë se tre qytetet Shqipërisë dhe s'kan vajtur më larg se sa një fshat tjetër, Buzrrugës. Nuk kam nisur t'i bëj tani këto vizita. I kam bërë edhe më parë, por do t'i bëj shumë më tepër. Jo për filma, asem gjen mendja që duke rindërtuar shtëpitë disa familjeve u zhduk varfëria. Por një arsye është shumë më të thjeshtë. Sepse do t'i zdoti, unë besoj tek njerëzit e llogut i pushtetit.